organizimi i epopes së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, e cila organizohet nga datat 5, 6 dhe 7 mars, në ndërim të sakrificës së familjes Jashari, por edhe të gjithë heronjve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ka pasur një reagim duke thënë se kjo është e çuditshme, pasi asnjëherë më parë nuk ishte përjashtuar komuna e Skënderajt, pra përfshir të paktën në aspektin e organizimit të kësaj epopeje, siç ka ndodhur herën e fundit. Ne do të bëjmë përpjekje që vetëm pas pak të marrim edhe një qëndrim të komunës së Skënderajt lidhur me përjashtimin e tyre nga organizimi i kësaj date të shënuar për vendin e gjithashtu edhe për sakrificën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës në Prekaz, përkatësisht në Skënderaj, një vend simbol i rezistencës në luftën e fundit. Nuk e di nëse kemi zyrtarin nga komuna Skënderajt në lidhje të drejtë për drejtë ende ose jo. Po, si duket, Amir Lushtaku ne kam në lidhje të drejtë për drejtë. Zotë Lushtaku, faleminderit shumë për kohën. Zotë Lushtaku është shef për informim në komunën e Skënderajt. Nderuar, të falenderoj shumë. Faleminderit edhe për jush. Zotë Lushtaku, çfarë ndodhi? Pse u përjashtuat nga organizimi i epopesë së UÇK-s? Po, realisht është e çuditshme, sepse ne ashtu si në të kaluarën kemi pritur që këshilli organizativ që formuat me vendim të kryeministrit, dhe më thonë kemi pritur ftesën, si që ka ndodhë në të kaluaren, mirë po qëtëtërisht duke parë vënesat, jemi interesuar dhe pastaj nga mediat jemi informuar që është nëzirë në vendim në fund të shtatorit të vitit 2023 dhe komuna Skënderajt pra nuk është pjesë e këshillit organizativ, që i bie që është përjashtuar për herë të parë në këtu 24 vite të organizimit të epopejës e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Zonjë Lushtaku, a keni kërkuar sqarime dhe pse mendoni që qeveria ka bërë një veprim të tillë? Ka dashur t'ju përjashtoj qëllimisht apo mendoni se ka të bëjë me një neglizhencë? Ka pasur komunikim, a keni kërkuar sqarime? Ne kemi pasur në të kaluarën po flas, kemi pasur komunikim, sepse edhe në vitet e kaluara dhe gjithmonë komuna Skënderajt ka qenë pjesë e këshillit organizativ. Mirë po kësaj radhe, pa kuptueshëm, nuk kësaj radhe s'kemi pasur asnjë informacion, asnjë shkresë diçka zyrtare që jemi përjashtuar nga këshilli organizativ. Pastaj ne kemi pranuar kërkesat ndryshme nga qytetarët për organizimet e ndryshme qoftë për zbulim të pllakave për kujtimore dhe aktivitete tjera, dhe duke parë që qeveria ende nuk ishte një reagim nga ona e saj, domethënë ne kemi vazhduar që të bëjmë organizimet tona dhe të përgjigjemi edhe kërkesave të qytetarëve dhe këtë festë, pra këtë aktivitet, këtë ngjarje që është historike, pra ta shënojmë në mënyrë sa më të mirë të mundshme. Krejt në fund, zonjë Lushtaku, a ka në i shpjegim nga ana juaj, nëse ndërlidhet me politikën, nëse ndërlidhet me qeverisin lokale, apo mund të ketë vetëm aspekte teknike organizative? Cili është vlerësimi juaj? Këtë përgjigje me mirë të duhej ta jepte qeveria e Kosovës, por parësisht kësaj, epopeja ushtrisë qlirimtare të Kosovës është një ndër ngjarjet më madhështore që ka organizuar dhe ka bërë bashkë të gjithë pjesëtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Rënja komandantit legjendar Edhem Jashari, familjes Jashari, ka qenë një kushtrim në gjithë Kosovën, në gjithë vendin, dhe ka krijuar, ka motivuar, ka bashkuar luftëtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, dhe kjo organizim, kjo ngjarje pa dyshim që duhet të na bashkojë të gjithëve, duhet të afrojë edhe spektrin politik dhe asesi të ndodhë kundërta, të ndodhë pra përjashtimi apo distancimi. Zonjë Lushtaku, faleminderit shumë për inkuadrimin tuaj të drejtë për drejtë, që është sqaruar të paktën pozicionin e komunës së Skënderajt, meqense pra as ju nuk është se dini konkretisht cilat ishin arsyet e këtij përjashtimi. Faleminderit shumë për kohën. Jo, nuk kemi pasur ndonjë njoftim zyrtar për mos përfshirje. E kuptoj. Faleminderit shumë, i nderuar. Gjithë mirat, faleminderit shumë. Derisa në vazhdim do të flasim për aspektin e sigurisë.